Më të fundit të nderuar shikues, lëkundje të forta të tërmetit në Tiranë kanë shkaktuar vërtet panik, ju e pat edhe nga qytetarët të cilët kanë braktisur banesat e tyre dhe të paktën personte nuk dëshirojnë të rikthehen aty. Frikë dhe panik lexohet tek gjithë qytetarët. Nga dhënat e para, megjithatë fatmirësisht nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale dhe kryesisht dëmet më të mëdha materiale janë regjistruar në Durrës. Nga ana tjetër, Ministria e Mbrojtjes ka dhënë informacion zyrtar për sa i përket këtyre lëkundjeve të forta të tërmetit që kanë tronditur sot vendin ton. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, tërmeti ka qenë me magnitudë 5.8 ballë të shkallës së Richter dhe intensitet mbi 7.5 ballë. Epiqendra ka qenë 30 km në veri të Durrësit, në Bregdet afër kepit të Rodonit. Ky është konsideruar si tërmeti më i fortë në këto 20-30 vitet e fundit. E shihni nëpërmjet pamjeve të nderuar shikues një pallat dhe dëmet që ka shkaktuar tërmeti sotëm, një pallat që ndodhet tek bulevardi i ri në kryeqytet. Ndërkohë që pallati që ndodhet në zonën e Don Boskos në kryeqytet është klasifikuar si pabanueshëm. Aty janë shkaktuar dëmet më dha materiale. Nuk flitet për persona të lënduar, megjithatë, ky pallat është dëmtuar rënd duke bërë kështu të pabanueshëm dhe po vazhdon evakuimi i banorëve nga aty. Kemi patur lidhje të drejtë për drejta me kolegët tanë të cilët ndodhen në terren dhe deri në këto momente fatmirësisht nuk flitet për persona të lënduar. Shqipëria godit sot nga 2 tërmete të forta. Do të kem në këto momente një lidhje me një sizmiolog. Përshëndetje. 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 Jeni në lidhje të drejtë për drejtë. Po. Si do ta konsideronit këtë tërmet? Flitet, pra, ky konsiderohet si një ndër tërmetet më të fortë këto 20-30 vitet e fundit. Po. Instituti i Gjeoshkencave e regjistroi sot një tërmet në orën 6:04 me magnitudë 5.8 të shkallës Richter dhe intensitet në epiqendër rreth 8 ballë. Tërmeti ka epiqendër në 21.59 veri, 19.52 në lindje dhe është në veri të qytetit të Durrësit, në veri të qytetit të Durrësit. Ndërsa tërmeti është ndjerë rreth 8 ballë në qytetin e Durrësit dhe në gjithë zonën prej Durrësit deri në Shëngjin dhe është ndjerë 7 ballë në Tiranë. Tërmeti është shoqëruar gjithashtu në një pasgoditje e fortë me magnitudë 5.3 të shkallës Richter dhe intensitet në epiqendër 7 ballë. Kuptohet që ky është një ndër tërmetet më të fortë që kanë rënë në vendin tonë mbas tërmetit të vitit 1979, pra është tërmeti që është regjistruar me magnitudën më të madhe 5.8 mbas këtij tërmeti, mbas tërmetit pra të vitit 1979. Kuptohet që ky tërmet është ka një intensitet në epiqendër deri në 8 ballë, mundet zonën epicentrale, pra në zonën nga Durrësi deri në Shëngjin të ketë edhe dëmtime materiale. Po, ndërkohë, a rrezikohemi për lëkundje të tjera të forta? Duke nisur nga ato që një sizmologjia që është një goditje fortë me magnitudë 5.8 Richter dhe mbas sa i kanë në pas goditjes tjera me magnituda më të vogël, ne gjykojmë që goditja kryesore ka kaluar, por goditjet tjera do të ketë, të cilat do të jenë me magnituda më të vogël që quhen bazgoditje dhe të cilat me kalimin e kohës do të vinë duke ushuar. Çfarë këshilloni, zotëri, qytetarët? Qytetarët u këshillojmë, sidomos në zonën epiqendrore, e cila rrezikon më shumë, pra në zonën e Durrësit deri në Shëngjin,
që në këtë periudhë ata të qëndrojnë jashtë godinave tyre të banimit. Pra, mundësia për dëmtime me këtë shkallë magnitude është në zonën rreth epiqendrës, kurse për zonën e Tiranës ndjeshmëria është e frikshme, por nuk ka rrezik për dëmtime. Nuk ka frikë për dëmtime pra në kryeqytet, ndërkohë që ju i këshilloni që të qëndrojnë jashtë në një largësi dhe energjia vjen duke shuar, pra vjen një shkallë më e vogël. Kuptohet dëmtime mund të ketë lehta edhe në kryeqytet sepse është i magnitudës 7 ballë, por jo dëmtime serioze. E qartë, ju i këshilloni që të qëndrojnë jashtë, për sa kohë duhet të qëndrojnë qytetarët jashtë? Domethënë punë 2 orësh ose kështu, se pastaj duket domethënë që energjia ne po i shikojmë edhe nga këto 2 pasgoditjet më të mëdha që kanë, që kanë një magnitudë më të vogël, ne gjykojmë që është duke zvogëluar, por për siguri mirë është që 2-3 orë të para të rrihet, domethënë jemi të vëmendshëm. E qartë. Ju thoni se do të pasohet ky tërmet nga të tjera lëkundje më të vogla. A rrezikohemi për lëkundje akoma më të mëdha në ditët në vazhdim? Kuptohet që nuk mund të parashikohet. Tërmetet nuk parashikohen, por ne gjykojmë për këtë lloj tërmeti që kanë, qofse kjo është goditja kryesore, të tjera do të jenë më të vogla. Por që mund të parashikohen në një tërmet më të madh, nuk mund të bëhet parashikimi sepse tërmetet deri më sot nuk janë të parashikueshëm. E qartë. Mirë, zoti Ormeni, faleminderit për këtë komunikim që patëm së bashku. Asgjë, ju lutem. Ndërkohë që do t'ju transmetojmë në këto momente të nderuar shikues video të dëmeve që ka shkaktuar ky tërmet, lëkundjet e forta të këtij tërmeti në Fakultetin e Inxhinierisë Minierave, sikurse e shihni, janë pamjet që vijnë nga kryeqyteti këto të nderuar shikues. Është Fakulteti i Gjeologjisë Minierave, ndodhet pranë rrugës Elbasanit në kryeqytet. Duket se ka patur vërtet dëme të shumta tek kjo ndërtesë. Në fakt ishte parashikuar që kjo ndërtesë ishte pallati i drejtësisë. Vërtet shumta janë dëmet materiale në këtë ndërtesë. Tirana u godit sot nga 2 tërmete vërtet forta. Sipas raportimeve të para, nuk flitet për lëndimin e njerëz, por vetëm në dëme materiale, pamjet të cilave ju pak nga pak po i shihni po mbrin në redaksin ton. Është Fakulteti i Gjeologjisë Minierave, dëmet që janë shkaktuar në këtë godin. Në Durrës flitet për dëmtime të konsiderueshme materiale, sidomos në zonën e plazhit, ku pallatet e ndërtuara vitet e fundit janë të shumta atje, dhe duket se ka patur dëmtime të mëdha materiale në xhama, po ashtu edhe plasaritje të mureve. Informacionet që kanë ardhur nga Instituti i Gjeoshkencave flasin për një tërmet me magnitudë 5.8 Richter dhe intensitet mbi 7.5 ballë, 30 km në veri të Durrësit, në Bregdet afër kepit të Rodonit, dhe ky konsiderohet si tërmeti më i fortë të nderuar shikues këto 20-30 vitet e fundit. Pak më parë patëm një lidhje telefonike me Rrapo Ormenin, sizmiolog, i cili këshilloi pra qytetarët të Durrësit dhe të rrethinave afër epiqendrës të paktën për disa orë të qëndrojnë jashtë banesave të tyre. Ky tërmet do të shoqërohet me të tjera lëkundje më të lehta. Tërmeti u ndje deri në Greqi, ndërkohë që do të lidhem sërish me Doriana Bezat në këto momente. Doriana, përshëndetje edhe një herë. Ku ndodhesh në këto momente? Unë jam në zonën e Don Boscos Senada, ku parashitet e njëjta situatë si edhe në lagje të tjera të kryeqytetit. Njerëz në panik kanë braktisur banesat dhe janë pozicionuar në rrugët anësore ose në për lokale. Doriana, ke mundur të shkosh pranë pallatit i cili po evakuohet?
Ka përfunduar evakuimi i banorëve? Pallati ndodhet në zonën e njohur nga banorët e kryeqytetit si pallatet Hawaii, një pallat i vjetër ka psuar krisje dhe sipas ekspertëve është fare e arsyeshme që për momentin derisa të kryen të gjitha verifikimet dhe ekzaminimet e ekspertëve, pallati të evakuohet, kjo edhe nëse do të ketë lëkundje të tjera që mund ta përkeqësojnë situatën. Unë ende nuk kam bërritur në vendin e ngjarjes, jam rrugës për aty. Dhe artiklet më kanë konfirmuar se nuk ka dëmtime serioze në kuptimin që të ketë shëmbje të pallatit apo dhe gjëra të tjera, por evakuimi po kryhet vetëm për efekt sigurie, nëse do të ketë lëkundje të tjera apo derisa të kryen të gjitha verifikimet nga ekspertët se sa e qëndrueshme është kjo si strukturë, por jo se ka rrezik shëmbje. Evakuimi po bëhet vetëm për efekt sigurie. Ndërkohë që në kryeqytet nuk ka dëmtime serioze, ka vetëm dëme të vogla, kryesisht në për supermarkete ka rrëzime raftesh edhe objekte të tjera, por që fatmirësisht nuk ka dëmtime në njerëz. Dëmet më serioze në shëmbje dhe në dëmtime banesash janë në zonat rurale dhe ato më pranë epiqendrës, pranë qytetit të Durrësit, ndërkohë që në kryeqytet ky tërmet ka sjellë edhe dëme të tjera përveç panikut edhe rrëzimit të objekteve siç e theksova, pasi njerëzit janë larguar me shpejtësi nga banesa duke harruar një pjesë të tyre edhe celsa duke kanë mbetur të mbyllur jashtë, po ashtu ka psuar anomali edhe sistemi i ashensorëve. Për këtë zjarëtistët e Tiranës kanë kaluar në gatishmëri duke u ardhur në ndihmë qytetarëve të cilët kanë këto nevoja. E qartë, mirë, Dori, faleminderit për informacionet, për panoramën që na përcolle në studio. Ndërkohë do të ndjekim intervistat e disa qytetarëve. Menjëherë pas lëkundjeve, frika dhe tmerri i tyre, çfarë thon për mikrofonin tonë? Ndjekim. Brënda, nuk lëviza fare, se më mirë mos të lëvizje, se sa të lëvizje të thyje ndonjë kam. U qetësua, zbrita. Jo, absolutisht asgjë nuk ra, po qesh shumë i fortë. Shumë i fortë. Neve ishim kati 4, dhe aty dhajt rondite shumë shpesh, dhe në fakt u tremën këto të shtëpisë aty. Edhe thash ulu një herë, thash unë, dhe ulëm vallaj shumë e pa çuditshme, si këtë radhë. Edhe gjithë banorët dolën jashtë pastaj. Neve ngelëm mrena, pasaj dolëm me vonesë dolëm. Po ishte shumë e tmerrshme kjo që ra kjo tërmet këtu. Ka pasur dëmtime në mure ose në objekte? Vetëm nga ato 45 më duket kanë pasur krisje muri. Zonja, ku ishit kur ra tërmet? Në shtëpi ishim mrena. Tu pa televizora e rëngatuni. Nuk të lujtëm hiç matë minutë se kim frikë. Sa du të qëndroni jashtë? Po qëndroni i qik herë, 10 mësë, 10. Elhamdulillah dhe vitë të vetëm. Pati dëmtime në banesa toja? Ja, ne jemi këtu. Nuk kemi dëmtime. Po objektet u rrëzuan? Urdhë? Objektet u rrëzuan? Po, po. Hatë për objektet, në kishëm halë njerëzët. Po ju ku ishit kur ra tërmet? Këtu isha. Këtu në moment. Si t'jem tani. Çfarë pe? Vetëm një tronditje të... Kur të themi të kur të ndet një fëmijë me djepe. Aq një tronditje më edhe. Në atë moment erdhi autobusi, u tha të tyre greve tërmet edhe po qëndroja këtu. Ishin disa intervista të marra nga kolegja jonë Doriana Bezat, të nderuar shikues, të banorëve në pjesën e Shkozës në kryeqytet. Tirana godit sot nga 2 tërmete, të cilat sipas raportimeve të para kanë shkaktuar dëme materiale të konsiderueshme. Do të kem një tjetër lidhje me Llambroduni në këto momente, një tjetër sizmiolog do të na përcjell të tjera informacione. Përshëndetje. Përshëndetje.
si do ta konsideronit këtë tërmet? Flitet për një tërmet që nuk është parë në Shqipëri 20-30 vitet e fundit, më i forti. Është vërtet, në 30 vitet e fundit është ngjarja sizmike më e fortë që ka ndodhur në territorin tonë. Është ngjarje në masit 5.8 në afërsitë të Kepit Redonit. Dhe intensiteti sizmik në epiqendër është i masisë 8 ton, 7 deri në 8 ton. Është ndjerë fort, në zhvallë shumë të gjë. është pasuar nga një goditje tjetër në masi 5.3 dhe aktiviteti sizmik nga ngjarja e dytë ka vazhduar. Ne ende të regjistrojmë në salën e monitorimit të aktivitetit sizmik një numër tërmetesh në vazhdimsi, por me masi më të ulët. Po, çfarë i këshilloni qytetarët? Atëre, qytetarët që ndodhen në zonën të themi në afërsitë e Tiranë, në zonën të themi Durrës, Lezhë dhe në perimetrin e tyre, duhet bëjmë kujdes. Ne nuk parashikojmë tërmetet, por gjykuar nga fakti që goditja kryesore është pasuar nga një goditje tjetër më e dobët, ne mendojmë që aktiviteti sizmik të vinë në ulët. Si dhe qoftë këshillojmë në kujdes të shtuar, sidomos në zonën që përmendëm. Në pjesën tjetër të vendit, unë nuk mendoj që duhet kemi probleme, sidomos në Tiranë. Tirana për fat të mirë është ndërtuar një truall të fortë, sigurisht lëkundje të tilla. Kemi parasysh që Tirana ndodhet në largësi 20 km nga epiqendra. Shkakton vitrime të forta, por nuk mendoj që do kemi probleme. E qartë. Mirë, zoti Duni, faleminderit për këtë lidhje që patëm së bashku. Ndërkohë që në këto momente do të kem një tjetër lidhje me Osman Stafën, të nderuar shikues, kolegun ton, i cili ndodhet në terren në kryeqytet, vetëm pas pak sapo ta kemi të mundur këtë lidhje me të për të mësuar informacionet më të fundit nga kryeqyteti. Fatmirësisht deri tani nuk flitet për dëme në njerëz, por vetëm dëme materiale. Dëme materiale të konsiderueshme sidomos në zonën e Durrësit, në zonën e plazhit, në Durrës. Vendi ynë sot u godit nga dy tërmetet e një pas njëshme, duke krijuar kështu panik tek qytetarët. Osman Stafa është në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente nga Muzeu Kombëtar. Përshëndetje edhe një herë, Osman. Përshëndetje, unë kam qenë në disa rrugë në fakt të Tiranës, kam qenë në disa lagje kur kam parë nga afër gjendje dhe them me bindje që shumë qytetarë vazhdojnë të qëndrojnë jashtë pallateve tyre, jashtë shtëpive tyre. Kjo edhe pasi policia e shtetit u ka bërë thirrje qytetarëve me megafon, të cilët të qëndrojnë jashtë shtëpive dhe të mos të hynë brenda në shtëpitë e tyre. Kjo për faktin se akoma nuk është e sigurt situata dhe gjendja. Kujtojmë që edhe Ministria e Mbrojtjes ka reaguar duke thënë që ky tërmet që ka rënë ditën e sotme me magnitudë 5.8 ballë ka qenë më i fortë 20-30 viteve të fundit. Po ashtu edhe policia e shtetit ndodhet në gatishmëri. Siç mund ta shikoni edhe nga pamjet që mund të shikoni tani në sheshin Skënderbej ndodhem tani momentalisht. Ka shumë qytetarë të cilët vazhdojnë që qëndrojnë jashtë shtëpive tyre, ka qytetarë të cilët së bashku me fëmijët e vegjël kanë dalë edhe në kushte shtëpie, le të themi, nga fuqia e madhe që ka pasur tërmeti. Po. Nëse ke të mundur, Osman, po, nëse ke të mundur të marrësh intervista nga qytetarët aty, është pak e vështirë tani, por do mundohem që në lidhje tjera të kemi edhe qytetar, por ju bëjmë dije që ky tërmet ka shkaktuar dhe dëme. Unë kam dëme në ndërtesa në pallate dhe unë kam komunikuar me disa qytetarë të cilët më thonë që dëmet janë konsiderueshme, por fatmirësisht nuk ka dëme njerëz. Këtë mund ta konfirmoj edhe nga komunikimi që kam pasur me zëdhënësen e qendrës spitalore Nën Tereza, e cila pak më parë më komunikoi që nuk ka asnjë banor të dëmtuar apo që mund të ketë shkuar për të marrë ndihmën e parë si pasojë e tërmetit. E qartë. Mirë, Osman, faleminderit për momentin. Ndërkohë që të nderuar shikues, sipas gazetares tonë, Doriana Bezat, pas policisë edhe zjarfiksit janë në gatishmëri. Do të jenë në ndihmë të gjithë qytetarëve, cilët ndoshta edhe mund të jenë bllokuar në parashensore, po ashtu edhe atyre që kanë nxituar dhe janë lënduar gjatë lëkundjeve të tërmetit për të dalë
sa më parë jashtë. Kujtojmë që këto lëkundje kanë qenë vërtet të forta ditën e sotme, të nderuar shikues. Vendi ynë është goditur nga 2 lëkundje të forta, të njëpasnjëshme, duke krijuar kështu panik tek të gjithë ne. E kam sërish Dorena Bezat në lidhje të drejt për drejt, këtë radhë ndodhet në Laprak. Po, Dorena, përshëndetje edhe një herë. Si paraqitet atje situata? Ka dëme materiale në Laprak, në pallatet Huawei, atje ku edhe u raportua për dëme materiale, siç mund ta shohim në pamjet e drejt për drejta, një prej këtyre pallateve ka pësuar disa krisje që dyshohet të jenë nga lëkundjet e tërmetit të rënë vetëm pak minuta më përpara. Nuk ka një evakuim të plot të banorëve siç edhe u raportuar në fillim, ka pasur vetëm largimin e tyre vullnetar për shkak të lëkundjeve. Dëmet pritet që të vlerësohen nga ekspertët për të dhënë më pas edhe një definicion nëse ky pallat paraqet një rrezik apo jo. Është një njëjta situatë si edhe në lagjet të tjera, banorët në panik kanë dalë nga banesat e tyre. Zonjë, ku ishit kur ra tërmeti? Në botanik. Për momentin kur ra tërmeti nuk isha këtu, isha në botanik dhe thjesht u trembëm, ishë shumë i madh u trembëm, në moment kur dolëm mendoja vetëm fëmijët. Në banes, keni pasur dëmtime, apo s'keni mundur të hynë? Në banes kishim dëmtime dhe mos ishte një shtëpi ngjitur, ishte u plastarit komplet u qanë muret që të gjitha. Muret atje dhe thjesht, atëre u tremën dolën që të gjithë për jashta. Në çfarë kati e keni shtëpinë? Kati 3. Në pallatin që është përballë? Jo, në pallatin që është përballë, po unë të shtëpia ime nuk jam foto fare dhe kam frikë vete se di nëse do bje i prapa apo jo dhe nuk e foto brenda akoma. Sa do të qëndroni jashtë? Ai si di se kur të bjerë një zotë e di, po për momentin jemi në frikë jemi që të vemi në moment. Banorët tregojnë se përveç çarjes së mureve të jashtëm ka edhe plasaritje nga brenda duke i bërë ata të friksuar që të jenë brenda banesave të tyre. Po. Mirë, Dorena, faleminderit për momentin, faleminderit për gjitha këto informacione. Ishim sërish me Dorena Bezat, të nderuar shikues, në këtë lidhje nga Lapraka këtë radhë. Në një prej pallateve aty tërmeti ka shkaktuar dëme materiale, duke shkaktuar kështu panik tek qytetarët. Megjithatë, është evakuar nga banorët. Zjarfikset janë në gatishmëri të plot për t'ju ardhur në shërbim qytetarëve. Ndërkohë që do të kemi një lidhje telefonike në këto momente me një qytetar nga Rrashbulli. Përshëndetje, zotëri. Alo, përshëndetje dhe juve. Uroj të jeni mirë. Për kontributin tuaj në vetëbahim të gjithë gazetarën të rrenë. Bëjt luktemi nëse kemi pasur humbjen e jetë njerëzit. Pamjet që po ndjekim në këto momente janë të banesës tuaj, zotëri? Ka pësuar dëme materiale banesa juaj? Po. Si së pas më gjatë lutemi nëse kemi humbjen e jetë njerëzit, se apo janë dëme sajtë për rrugën dhe sa dëme të tjera materiale si për shikoni në lidhje. Tu nga shaqja Rrashbull, një studitori në distancë në qytet të Durrësit 3-4 kilometër, gjenë ajo që shikoni në video. Shpresojmë për një informacion. Po, i shohim në video, vetëm në apartamentin tuaj ka patur dëme materiale, apo ka patur edhe tek fshinjët dëme të tjera materiale në pallatin ku ju jetoni? Unë kam arritur vetëm tot më atë momentit. Po, të gjithë jeni mirë, nuk keni pësuar lëndime? Nuk kemi lëndime, jemi mirë, për respekt të dëme të shohin, dëme materiale. Po. Faleminderit. Po, faleminderit dhe ju që komunikuat me ne. Ndoqët ishte një banor nga Rrashbulli, të nderuar shikues, i cili na vuri në dispozicion pamjet nga banesa e tij. Të gjitha ato çfarë ka shkaktuar ky tërmet, dëmet materiale, ju e pat nga pamjet, kishte plasaritje të murit. Këto janë të tjera pamje që vijnë nga kryeqyteti, nga qendra e qytetit ton. Qytetarët vazhdojnë të qëndrojnë jashtë.
vërtet të forta kanë qenë lëkundjet sa kanë shkaktuar këto dëme materiale, sikur se i shihni nga pamjet, është Fakulteti i Gjeologji Minierave të nderuar shikues në kryeqytet, pranë rrugës së Elbasanit, 2 automjete të prishura. Këtu kanë qenë vërtet të konsiderueshme dëmet, sikur se po e ndiqni edhe nga pamjet. Vendi ynë sot u godit nga 2 tërmete të fuqishme, të njëpasnjëshme. Kjo ka krijuar shumë panik tek qytetarët, sikurse po e shihni edhe nëpërmjet pamjeve. Qytetarët e Tiranës, por edhe të Durrësit dhe të shumë qyteteve të tjera të vendit kanë dalë në rrugë. Gazetarët tonë ndodhen të gjithë në terren dhe raportojnë nga vende të ndryshme të Tiranës për dëmet materiale që ka shkaktuar ky tërmet dhe që fatmirësisht deri tani nuk është raportuar për dëme në njerëz. Ndërkohë që sipas informacioneve më të fundit, kryeministri ka anulluar udhëtimin për në New York në OKB. Zoti Rama ndodhet në Frankfurt dhe pritet që të kthehet në orët në vazhdim në Tiranë. Pra, kryeministri Rama e ka anulluar udhëtimin e tij për në OKB, për në New York. Për momentin ai ndodhet në Frankfurt dhe për shkak të kësaj gjendje që është krijuar në Shqipëri nga tërmeti i fortë, kryeministri Rama pritet të kthehet në orët në vazhdim në Tiranë. Këto janë informacionet më të fundit. Sipas Institutit të Gjeoshkencave, flitet për një tërmet me magnitudë 5.8 Richter dhe intensitet mbi 7.5 ballë, 30 km në veri të Durrësit, në Bregdet, afër kepit të Rodonit. Ky është konsideruar si tërmeti më i fortë në 20-30 vitet e fundit. Vërtet të konsiderueshme kanë qenë dëmet në Fakultetin e Gjeologji Minierave, ndërkohë që edhe një herë e rikujtojmë, kryeministri Edi Rama e ka anulluar udhëtimin e tij për në New York, në OKB. Ai ndodhet në këto momente në Frankfurt dhe pritet të kthehet në orët në vazhdim. Kryeministri Edi Rama ka folur në telefon me kryeministrin italian Giuseppe Conte, i cili i ka shprehur solidaritetin e plot të Italisë dhe gatishmërinë për të mbështetur Shqipërinë në përballimin me pasojat e tërmetit të rënd që ra mbi vendin ton para pak orësh. Këto janë informacionet të nderuar shikues, sigurisht që në çdo moment pjojnë dhe shtohen, të gjithë kolegët tanë ndodhen në terren, ato do të raportojnë hap pas hapi të gjitha informacionet që arrin të marrin nga atje. Ne për momentin do të shkëputemi, ju do të vjoni të qëndroni me pamjet që janë marrë nga kolegët tanë që ndodhen në terren të dëmeve që ka shkaktuar ky tërmet, por edhe intervistat, paniku që lexohet tek gjithë qytetarët në Tiranë e në Durrës, po ashtu dhe në shumë qytete të tjera të vendit. Pas pak do të keni mundësinë të ndiqni emisionin kjo javë me kolegen Nisida Tufa.
Të nderuar shikues, përshëndetje për të gjithë. Është ky në fakt lajmi më i fundit që prej mbi një ore ka ndodhur, pra është tërmeti me magnitudë 5.8 pra të shkallës Richter. Në fakt është orari i emisionit kjo javë, ora është 17:36 minuta. Por kishim përgatitur komplet tjetër temë. Do të flisnim për ish-ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri, me mua në pjesën e parë do të ishte Artan Hoxha për të folur për të gjithë kronologjinë e ngjarjes, ndërsa në pjesën e dytë ish-ministri i drejtësisë Enkeleda Libeaj. Por në fakt, për shkak të tërmetit, ne ndryshojmë komplet rrjedhën e informacioneve tona, do të qëndrojmë në studio madje edhe pa patur kohën e ndryshimit të skenografisë për të mos humbur asnjë informacion apo pamje në kohë reale. Do të jemi bashkë në transmetim të drejtë për drejtë, sikurse do të jemi edhe me gazetarin Artan Hoxha, i cili në fakt mbriti në këtë studio për të folur për temë tjetër, por ka informacione edhe për tërmetin. E nisim me një lajm të fundit, sepse janë 26 të plagosur tek spitali ushtarak, njëri është më rënd. Ky është informacioni që na vjen nga Erion Skëndaj, me cilin do të lidhem menjëherë tani për të marrë më tepër detaje. Erion, përshëndetje. Përshëndetje. Nga jo që kemi mësuar në spitalin e traumës, deri më tani numri të saktën para prak, sepse mund të ketë edhe raste të reja, qitet për 26 të lënduar. 26 persona të lënduar janë paraqitur në këtë spital me dëmtime pas momentit të rënies së tërmetit parë. Informacionet janë ende jo të plota për shkak se situata është e tillë dhe më sa kem informacion, i gjithë grupi i mjekëve janë mbledhur për të qenë në krye të tyres në këtë moment, por nuk raportohet asnjë person me humbje jete, pra asnjë rast me humbje jete. Deri në këtë moment kemi vetëm 26 persona të lënduar, për të cilëve nga informacionet që unë kam, njëri për personave paraqet dëmtime më të mëdha se sa të tjerët, por nuk kanë rrezik për jetën. E përsëris, nuk kanë rrezik për jetën. Po, personi me rastin më të rënd, Erion, ku ndodhej në ato momente? Nga cila zonë është? Nuk i kemi Nuk e ke si informacion. Pra, kemi vetëm një informacion të dhënë në rrugë, le themi në rrugë burimesh, por janë burime zyrtare, sepse ende spitali nuk ka dalë me një përmbledhje të situacionit. Të paktën në këto momente gjithçka po shikohet se situata, mjekët janë në urgjencë, këto ma bëjnë dhe ma pohojnë edhe zyra e shtypit e spitalit, por pritet që vetë spitalit ketë shumë shpejt edhe një përmbledhje të situatës, edhe do ta bëjmë prezencë sapo të jemi në dijen e saj. Por deri në këto momente këto janë informacionet e para që unë munda të marrë në spitalin e traumës, ku, si kundër thash, këto janë vetëm rastet e paraqitura deri në momentin që unë po flas, por mund të ketë dhe raste të reja, nuk përjashtohet mundësia. Po, faleminderit Erion Skëndaj për informacionin që përcolle. Kërkoj linjën, të lutem, me të patur të tjera lajme, ndodhesh tek spitali ushtarak, kështu që në vijim do të na njohësh me lajmet më të fundit. Jemi në studio, përshëndes kolegun Artan Hoxha. Tani përshëndetje, mirë se vjen. Në fakt do të flisnim për komplet tjetër temë bashkë, ndodhi tërmeti, kështu që besoj edhe informacione. Ke marrë plot, ke marrë edhe shumë video, edhe fotografi nga sa po shihnim bashkë. Ku ndodheshe në momentin që ndodhi tërmeti? Në fakt, në momentin që ishin lëkundjet e para, unë këpëshe para palatit ku banoj, në 105 në kryeqytet. Sigurisht në momentin e parë kam kujtuar se kam pas vetë një luati tension, aq që fort ishte lëkundja, por pastaj sidomos me ulërim ka pas shumë qytetarë të tronditur që dilin nga katet e para të pallateve, të cilët duke bërtitur dhe duke kërkuar familjarëve të tjerë që nuk ishin mundur dot t'i njoftonin, ose ishin njerëz që ishin jashtë dhe i kishin familjarët brenda, sidomos në katet e sipërme të pallateve, ku aty lëkundet janë ndjerë më shumë. Sigurisht nuk kisha familjarë të mi dhe banojnë katën e 7, ku tronditjet ishin ndjerë goxha dhe lëkundet ishin të forta. Dhe brenda një kohe shumë të shkurtër, pallatet janë zbrazur në zonë, madje edhe rrugës duke ardhur për këtu. Kam parë pothuaj të gjitha rrugët e Tiranës të mbushura plot me njerëz që kishin dalë nga banesat, që ishin ulur në për kafe ose pritje në trotuare,
duke pritur se çfarë do të ndodhë, duke patur parasysh që gjithmonë tërmetet, kur kanë lëkundje të forta, ata shoqërohen edhe me lëkundje të mëpashme, të cilat sigurisht nuk janë më të forta se të parat, por që përbëjnë rrezik. Në fakt, edhe lëkundjet e dyta, të cilat u erdhën shumë shpejt, për nga momenti i parë, ishte punë minutash, edhe ato ishin goxha të forta dhe u ndjen pa diskutim. Paniku që u kryua mes qytetarëve ishte i dukshëm, është një situatë jo normale, unë nuk mbaj mend të paktën edhe nga ato që pash në telefonatat që arrita të bëj me qendrën e emergjencave civile, me shërbimin zjarfikës të kryeqytetit, me policinë e shtetit. Pra edhe nga të dhënat që japin ata, një tërmet i tillë ka të paktën 3 dekada që nuk është të regjistruar dhe nuk ka patur të dhëna për një tërmet të tillë, i cili deri tani thuhet që është i shkallës 7.5, ballë, është tërmet shumë i fuqishëm. E vetmja gjë besoj që në momentet e para që të paktën ai sa fola edhe me specialistët ishin që ku ishte epiqendra, sepse nëse në Tiranë ishte ndjerë një lëkundje kaq e fortë, atëherë nëse epiqendra e tërmetit do të kishte qenë afër një qyteti tjetër, atëherë aty pasojat do të ishin me të rënda. Megjithatë në momentet e para u kalua dhe kjo dhe u lokalizua që epiqendra e tërmetit vinte në detin Adriatik në afërsi të zonës Kepit të Rodonit, në veri të Durrësit, dhe duke patur parasysh këtë fakt edhe nga të dhënat që vinë nga shtabi i emergjencave, dëmet më të mëdha kanë qenë në zonën që janë më afër epiqendrës së tërmetit, pra lëkundet janë ndjerë fort në zonën e Durrësit, janë ndjerë fort në zonën e Ishëm, Fushkruj, gjithë zona që është para kryeqytetit, në zonën e bizneseve që ndodhen në autostradën Tiranë-Durrës. Miqtë mi më kanë dërguar foto dhe video ku dëshmojnë bizneset cilat kanë mësuar dëme materiale,